Ju futa me kry, do rrjetet sociale, po gjaja që mu më ka ba me fitua se unë kam kanë shumë konsistent. Që ose e vutre, gjaja që kam ba në Shkodër ka kanë konsistenca e postimeve në rrjetet sociale. A jam kum ba një të famshëm. Aty. Tentonin të tjerët me nga njëherë dy herë dhe ishte Po unë isha 20 njoftime në ditë, ata qiqin, ata fillune mas 2 vjetëve ka një. A kupton? Se mas e pane që unë u bona aq bona aq zhurmë, një fillun tonë të hell, por po 2 vjet të para ka pas fushën e lirë krejt, jam pozicionu fill. Kujtoshin njerëz se në Shkodër është vetëm Amarildo Sterkaj që shet prona. Kërkush tjetër, nuk njihshin kënd tjetër. Vishin mu, po s'ka agjenci tjera të thoshin në Shkodër. Ka më thamë, ka edhe 10 tjera. Po ku janë ata? Se si kush. A din, unë kisha kap një atë momentin e mirë që ishte se on boomi. Edhe unë sot nëpërmjet rrjeteve sociale kam kriju televizion privat. Unë që ç'a du te televizori jam, nuk më censuron kush. Tham ç'a du, kur e du, si e du.